Skema kriminale për të detyruar me forcë qytetarët të marrin pjesë në procesin farsë e të palishëm të 30 qershorit nuk ka përjashtuar as 18.500 mjekët, infermierët dhe personelin shëndetësor në të gjithë Shqipërinë së bashku me familjarët e tyre. Njësoj si që keni dëgjuar nga përgjimet e gazetës Gjermane Bild, ku mësuesit kërcënoheshin me fluturim nga puna të hënën nëse nuk votonin për Edi Ramën, edhe tani po ndiqet e njëjta skem, duke përdorur kërcënimet e palishme ndaj personelit shëndetësor, synohet rritja artificiale e pjesëmarrjes në votimet moniste të Edi Ramës. Në Partinë Demokratike kanë ardhur denoncime të vazhdueshme gjatë 3 ditëve të fundit që tregojnë se skema e kërcënimit të mjekëve dhe personelit shëndetësor është masive, kapilare në të gjithë vendin, duke shkelur rënd të drejtat e qytetarëve e duke i kërcënuar ata me vendin e punës. Skema është krejtësisht e palishme dhe zbatohet nga persona që janë antar të shtabit elektoral të Edi Ramës. Ata telefonojnë personelin mjekësor, sipas listave që ju janë vënë në dispozicion në mënyrë të palishme, duke i kërcënuar se nëse duan që të ruajnë vendin e punës, ata duhet të dalin në votimet e ditës së diel së bashku me të gjithë familjarët e tyre. Duke zbatuar këtë skemë kriminale, njerëzit e Edi Ramës shkelin të paktën 4 nene të kodit penal që ndëshkohen me disa vite burg. Dhuna partiake, shtetërore që po ushtrohen ndaj mjekëve, ndaj infermierëve, personelit shëndetësor është rënuese për standardet më minimale të zgjedhjeve dhe të demokracisë. Kjo është e njëjta dhunë që kriminali Astrid Avdullaj në bashkëpunim me drejtorët e Edi Ramës në Durrës ushtronte ndaj votuesve të Partisë Demokratike, pasi njerëzit e qeverisë i kishin identifikuar ata me listë të posaçme. Partia Demokratike beson fuqimisht se faktet e presionit kriminal ndaj administratës do të zënë vend sërish në raportin e misionit të vëzhguesve të OSBE Odirit njësoj si 2 vjet më parë. Partia Demokratike u bën thirrje të gjithë mjekëve, infermierëve dhe personelit shëndetësor të mos ndjekin urdhrat e palishme antikushtetues të qeverisë në ikje të Edi Ramës. Partia Demokratike fton çdo punonjës të administratës që është nën kërcënim me vendin e punës ta denoncoj atë më njëherë. Duke qëndruar fort, duke mbrojtur demokracinë, ata mbrojnë vendin e tyre të punës, mbrojnë të ardhmen e fëmijëve të tyre.